Tashmë që 31 bukuroshet finaliste të Miss Shqipëria 2014 janë përzgjedhur, rruga deri në finalen e madhe është ende e gjatë. Provat e organizuara në Concord Center me ekipin koreografik të eventit të bukurisë kanë nisur çdo ditë për vajzat pjesëmarrëse në këtë edicion të 16. Paralelisht me provat finalistët kanë nisur edhe fushatën e promovimit të mbështetësve të eventit dhe nga kjo fundjavë, ato do t'i përkushtohen plotësisht setit fotografik për revistën zyrtare Miss Shqipëria 2014. Mes 31 pjesëmarrëseve, Miss Shqipëria mirëpret edhe dy vajza nga Ulqini, qyteti mikpritës i këtij edicioni. Por deri në ditën e finales, 27 qershor, bukuroshet edhe këtë vit do të realizojnë turin turistik, traditashmë e këtij eventi, i cili do të përfshi Vlorën, Beratin, Pukën, Shkodrën dhe Thefin. Miss Shqipëria